Publikohen pamje të reja, Melinda vazhdon performancën teksa afër saj menaxheri sulmon fizikisht fansin që i kapi dorën reperes. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Melinda Ademi ka performuar së fundmi në një koncert në Vjenë. Në mesin e shumë videove nga atmosfera e krijuar, njëra që mori më shumë vëmendje ka qenë teksa performonte Melinda përshëndeti fansa duke i zgjatur dorën dhe papritur dikush e kapi dhe nuk po e lëshonte më. E trëmbur Melinda kthehet nga sigurimi, i cili ndërhyn më njëherë, edhe pse vazhdon performancën, reperja duket e shqetësuar nga situata. Pak më parë është publikuar një tjetër video ku shihet menaxheri i këngës Granit Muhaxheri, i cili është afruar turmës së publikut. Menaxheri i Melindës shihet duke i gjuajtur me shjelma drejt fansit të këngëtares. Situata duket se ka dalë jashtë kontrollit, por këngëtarja ka vazhduar performancën e saj.